Okej, okay, atëherë po prezentona, fillimisht. Unë këm fillu më marrë me tenis prej moshës 6 vjeçare. Me tenisin jam njoftu prej televizionit. Me shikim të parë më ka pëlqyu shumë si sport, se është shumë sport i veçantë, ndryshe nga sportet tjera. Po ashtu më ka pëlqyu sepse është sport individual, edhe të ndihmon me u pavarësu, edhe me u zhvillu edhe në anën fizike edhe në anën psikologjike. Fotot edhe rubrika që është përgjith, jam konë tri herat e para. Këto tri foto për mu janë paraqesin momente shumë të rëndësishme në karierën time. Cinsar që i shqyqoj fotot, mi apin shumë emocionet dhe kujtimet mira edhe motiv që me vazhdu edhe me pas arritje të ndryshme ndërkomtare. Okay, kjo foto? Fotoja e parë është fotot që ka ndodh, është realizu në kote e fundit, me datë 2 maj, ku kam hapë sezonën e garave, që është zakonisht sezona e pranverës, me disa fitore. Në këtë foto jam pas lojës me një Macedone, normal të garave në tërkomtare ITF, që në gara për tri në rrugë për me u bo profesionalista. Kam arrit me i bo tri fitore. Për mu është një motiv shumë madhe, një eksperiencë shumë e mirë, që me vazhdu edhe me sjell fitore edhe arritjet. Bravo. Faleminderit shumë. Okej. Kjo fotoja e dytë, jam me babin. Babi është në mbështetësja më e madhe, është person që më ka përkrahur nga fillimi, nga hapat e parë edhe deri më sot. Është person që më ka nejtë ofër në momentet vështira, në momentet lumtura. Baj po ashtu është sportist, është person që e një botën e sportit edhe din që çfarë rëndësie ka sporti. Është person që kush një e din që babi është pika ime e dëpt. Edhe shumë jam e lumtur që gëzojnë një mbështetje të tillë, jo veç prej baj po edhe prej rrethit ngushtë, që baj më përcjell gjatë gjithë gjithë kohës në përgara, në për treningjet, është shumë i përkushtum, sepse tenisi është sport që lyp shumë punë, shumë dedikim, shumë përkushtim, edhe e lyp një support system, do më thonë, një grupë mbështetës, sepse tenisi është sport shumë mental. Edhe ka, se në televizor nuk shihet që ka shumë të bëj me anën psikike, emocionale. Pra, për këtë punë, më rrinë gati edhe mami, se gjithmonë para lojës m'jep shumë pozitivitet dhe ma shtën vullnetin. Kjo foto është realizu një turnir që ka ndonë në Tiranë, quhet Albanian Bowl. Është hera e parë që është mbajt turniri dhe kam dalë fituse e turnirit. Është turnir që mbajt gjithdo vit dhe në të marim pjesë lojtarë nga gjitha trevat shqiptare. Lumt. Okej. Bravo. Fole për mbështetje të familjes. Baba, nëna dhe rrethi, po federata dhe shteti ju mbështet juve, se për ne është shumë e largë si informat tenisi për momentin. Po, është tenisi nuk është shumë sporti popularizum, veçanërisht në Kosovë. Unë e kom pasë më bështetje, sa të pak prej Ministrisë, prej Komunës e Prishtinës, prej Federatës Tenisit Kosovës. Gjithmonë gëzohem që e kam një loj më bështetje, po kësha pasë dëshirë që me pasë ma shumë përkraje, jo vetëmonë për edhe sportistat e rinjë edhe në gjeneratat e reja që dojnë me provu tenisin. Qëfar loj përkraje? Përkraje, për shambull, me na dërgu në përgarat ndryshme, në vendet ndryshme, mu mbajt kampet ndryshme që në ndimoj neve me u zhvillu si sportista. Gjitha këto janë të kushtushme dhe realisht gjitha këto shpenzime i bartë familja. O, naturisht. Unë të them, e cekë shpesha që familja është në mbështetja e ma e madhe, edhe po shpenzimet i mbështet familja. Edhe një sponsor të mos harrojmë, duhet edhe një sponsor në këtë fakt. Unë faktikisht kam dy sponsora. Kam qenë e para në Kosovë që me fitu sponsor. Sponsori është Kirschbaum, i cili më ndihmon për tela, për reketa,
për gripa e tjera edhe kam sponsor Wilsonin, i cili nuk është kontrat 100%, po që her pasere marë reketa edhe... Okej. Faleminderit shumë. Dhe foto e fundit? Fotoja në VM është u realizu në vitin 2017 në mars në Turqi, ku është mbajt turneo GD Tennis Europe, dhe ka qenë fitorja ime e parë ndërkombëtare duke përfaqësuar Kosovën, ku jam poshtë me lojtarën nga Kazakistani, Asima Sazan. Ka qenë një ndjenjë e papërshkrueshme, një gëzim dhe një arritje shumë e madhe për mua. Po ashtu ka qenë ndër fitoret e para nga gjithë tenistët e Kosovës, më specifikisht gjeneratës time. Edhe kjo foto më jep shumë motiv edhe më kthen mrapa, edhe më sjell shumë kujtime edhe emocione të mira. Dhe motiv që me vazhdu edhe me pas edhe më shumë arritje dhe fitore ndërkombëtare si fitore. Okej, faleminderit. Turojm shumë suksese.